Doktore, ja moja besnetreja. A ta që i poshtu në ata njëm të makina këtu? Në lëq. Uj, në uj, kam sa dush. Ashtë të ka një që dhe këmë përdojmë? Ja, sa po ma mund të... Po që ata ju se keni po... Qëpar nuk e din përkoshin të dhe mashkula, femur. Ja, mosh, mosh. Hajde, hajde, hajde. Vash, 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 mosh, rrëzë gjatë të tjesë. Sot që e bënë një... 0691, 02... 410, Yeah.